Zgjedhja e presidentit nga populli do të hidhte dhe poshtë mundësinë në shkrimit të platformës së bashkëpunimit mes të majtëve nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Pa diskutim, ndaj kjo thuhet nga goja e mediut, sepse kjo nuk mund thuhet nga goja e të majtës. Megjithse luhen letrat luhen aty, cënon rënjësisht interesat e të majtës e cila kërkon zgjedhje parakoshme. Pra është mënyrë tjetër që t'i shërbehet PD-së dhe Berishës. Dilema e zgjedhjes së presidentit nga populli apo zgjedhjet e parakoshme në vitin 2007 duket se do të jetë një nga pikat e tjera që do të vështirësojë kompromisin për platformën e bashkëpunimit mes të majtëve, veç asaj për mënyrën e përfaqësimit në zgjedhjet lokale dhe debatit për anëtarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për më tepër, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Sabit Brokaj mendon se kjo është një lojë e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për të kthyer Fatos Nano në krye të shtetit. Kjo është varianti që të mbaj Berishën të sjellë dhe Nanon, do më thënë varianti i labirinteve të komunikuese PD-PS që u shërben të dyve. Ne jemi jo thjesht se i shërben një zgjidhje regresive, por sepse ne nuk mund të pranojmë që të japim pushtet të fuqishëm një individi në Shqipëri. Ideja hedhur fillimisht nga ish-kryeministri Nano në vitin 2002 gjatë lëvizjes për katarsis dhe e mbështetur nga Blushi e së fundi nga Mediu, vënë në pikë pyetje arritje në një kompromisi mes forcave opozitare.